إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى كريوسيت جيثسيس كريوسيت تشييفا ذات توكس كريوسيت ملايكبا ذات جنفا كريوسيت مبار نيرزيميت krijuesit i cili nuk ka nevoj për asgjë, ndërsa çdo gjë ka nevoj për të. Salavatet dhe selamet tona i adërgojmë njeriut më të mirë, njeriut më të zgjedhur, njeriut më të dashur të Allahu Azza wa Jall, njeriut të urtësis, shembulit të mirësis, vullës së pejgamberis, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu dhe familjes ti, shokve ti dhe gjith atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vlezër nderuar, me lejnë Allahut Azza wa Jall, kthehemi së bashku për të vazhduar me historinë e njerëzimit. Me lejnë Allahut Azza wa Jall, kemi kaluar një pjesë të rëndësishme të historisë e cila fillon nga gjëja e parë që e krijoi Allahu Azza wa Jall, e pastaj njeriu e parë që e krijoi Allahu Azza wa Jall, dhe pastaj historia e gjithë pejgamberëve të Allahut, e cila është pjesa e parë e historisë. Pastaj pjesa e dytë e historisë ku në të përfshihet jeta, historia e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj pjesa e tret e saj ku në te janë përfshirë disa nga sahabet e dalluar, disa nga sahabet e njohur, vlera edhe mirësit e tyre. Ndërsa me lejnë Allahut Azza wa Jall, ne së bashku do të kalojmë në pjesën e katërt të historisë së njerëzimit, e cila ka të bëjë me khilafetin e drejtë, me khilafetin i cili erdhi pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ne të marim mësim. E shohim jetën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe marim mësim mirë po nga njeriu të cilit i vjen shpallja nga Allahu Azza wa Jall. E pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam marim mësim në khilafetin e drejtë nga njerëz të cilët nuk ju vjen shpallja, nuk janë pejgamber, janë njerëz sikur gjithë njerëzit, mirë po jeta e tyre, historia e tyre, të arriturat e tyre janë mësim për gjithë umetin islam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam arriti në Mekë. I thiri njerëzit në islam 13 vite. Mirë po një pjesë, një numër i vogël i tyre e pranuan islamin. Pastaj u shpërngul në Medinë, ku qëndroi 10 vite. Në Medinë e ngriti shtetin islam. Arriti që të ngritet islami dhe popull i madh, numër i tërë ta pranojnë islamin, që pas vdekjes së tij t'i lën sahabët dhe t'i lën muslimanët në një shtet të fuqishëm, në një numër të madh të muslimanëve.
në disa të arriturat të mdhaja të tyre, që pastaj ata ta vazhdojnë rrugën në fen e Allahut Azza wa Jall dhe ta përcjellin atë brez pas brezi, popull pas populli, që feja Allahut Azza wa Jall të arrin edhe në vendet tona deri sot dhe të vazhdon kjo fe dhe të lulëzon deri në kiamet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë periudhë kaq të shkurt e ndryshoi gjithë gjendjen. Rrotulloi gjithë gjendjen. Ndryshoi njerëzimi, nuk ndryshuan vetëm banorët e Mekkës apo vetëm banorët e Medinës, ndryshoi dynjaja me ardhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sidomos për 10 vite në Medinë, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e filloi një shtet të vogël, mirë po e la atë në një shtet të madh të fuqishëm. Sa që këto 10 vite të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e mahnitën botën, i mahnitën njerëzit, i mahnitën besimtarët, i mahnitën edhe jo besimtarët. Sa që një prej autorëve të njohur, në një libër të njohur, ku i numëron 100 njerëz më me ndikim në histori, që ka po gjithë historia, 100 më të rëndësishmit, i pari i tyre, i numruar, është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, në një libër nga një autor i cili nuk është musliman fare. Mirë po, ai i cili është musliman dhe ai i cili nuk është musliman do ta pranon një realitet të tillë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë periudhë kaq të shkurt pati gjithë atë ndikim. Mirë po prej momentit që Allahu Azza wa Jall e thiri edhe tha: "Ja ejuhel mudathir, kum fa andhir." O ti imbuluar, prej atje në fillim në Mekke, kur Allahu e thiri edhe tha: "O ti imbuluar, ngritu." Ngritu edhe tërhiqja u vretjen njerëzve. Prej atij momenti nuk u ul dhe nuk u ndal Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Çdo vit i tij ishte me rëndësi. Çdo muaj i ti ishte me rëndësi. Çdo javë dhe çdo ditë e ti ishte me rëndësi. Dhe në çdo kohë kishte aktivitete të ndryshme, zhvillime të ndryshme dhe ndryshime të mëdhaja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin e parë të hijretit e ngriti xhamin, shtëpinë Allahut Azza wa Jall dhe i vllazëroi besimtarët. Në vitin e dytë të hijretit e realizoi luftën e madhe të Bedrit. Në vitin e tretë të hijretit e realizoi luftën e madhe të Uhudit. E në vitin e katërt të hijretit ndodhi lufta ndaj fisit Bani Nadir. Në vitin e pestë të hijretit ndodhi lufta e madhe e Hendekut. Gjithashtu në këtë vit ndodhi edhe lufta e fisit Benil Mustalik. Gjithashtu në këtë vit ndodhi edhe lufta ndaj fisit Beni Kurejda. E në vitin e 6 pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e realizoi marrveshjen e Hudejbijes. Në vitin e 7 pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e zhvilloi luftën e Hajberit. Gjithashtu në vitin e 7 pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bani umren e tij të parë. Në vitin e 8 të hijretit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e realizoi çlirimin e madh, çlirimin e Mekkës. E pastaj luftën e Hunenit, e pastaj çlirimin e Taifit, e pastaj luftën e Mu'tas, ndërsa në vitin e 9 të hijretit ndodhi lufta e madhe e Tebukut. Në vitin e 10 të hijretit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bani haxhin e tij të vetëm. Në vitin e 11 pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
i adorzoj shpirtin Allahut Azza wa Jal dhe u nda prej kësaj dunjaje, i la sahabet, i la shokët e ti të dashur, të cilët u mërzitën shumë, të cilët u pikluan shumë, mirë po pas kësaj e morën përgjegjësinë e madhe të tyre në udhëheqjen e ummetit islam. Sahabet e dalluar, shokët e ngushtë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, për gjendjen e të cilve lajmëroi dhe na njoftoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe tha: do të jetë pejgamber lëku aq sa don Allahu e pastaj do të ngritet. Do të jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një kohë sa don Allahu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të vdes. E pastaj, pastaj do të ketë khilafet, i cili do të jetë në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të jetë ky khilafet aq sa don Allahu, pastaj do të ngritet. E pastaj do të ketë një sundim i cili do të jetë i shtrënguar, në të cilin do të ketë edhe zullum, aq kohë sa don Allahu, e pastaj do të ngritet. E pastaj do të ketë një sundim i cili do të jetë më dhun, dhe gjithashtu në të cilin do të ketë padrejtësi të mëdha. Do të kalon një kohë derisa edhe ky sundim do të largohet. E pastaj, pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të rikthehet hilafeti në mënyrën dhe në menhegjin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra pas kohës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të ketë hilafet. Hilafet i cili do të jetë i drejt. Hilafet i cili do të jetë në rrugën, në mënyrën, në menhegjin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E që për neve kjo kohë është shumë e rëndësishme. Historia më e rëndësishme për neve është historia e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj, pastaj historia e Khulefa'ir Rashidinve. Për çfarë arsye? Për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na porositi që ne të kapemi për rrugën e tyre. Në hadithin e Irbad bin Sarijes, radiallahu anhu, i cili tha, në këshiloj një dit pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, në këshiloj me disa fjal, aq prekse, sa që u rënqethën zemra tona dhe lotuan si tan. Tham, ja Rasulallah, si kur kjo këshil të jetë nga këshilat e fundit, si kur kjo mesaj të jetë si përshëndetje për neve, na këshilloj a Rasulallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i këshilloj ata, tha, ju këshilloj që të keni frik Allahun Azza wa Jall. E pastaj ju tha, e pastaj i njoftoj edhe tha, wa innahu men ja'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Ai i cili do të jeton për juve pas meje, ata që do të jetojnë pas meje, do të shohin shumë ikhtilaf, do të shohin shumë përçarje, do të shohin shumë mos pajtime, do të shohin shumë ndryshime. Kjo kohë do të vjen me siguri, na njofton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai i cili do të jeton pas vdekjes së tij, do të sheh shumë mos pajtim. Çka duhet veprojnë besimtarët? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa aleikum bi sunnati, kapuni për sunetin tim, wa sunnati al khulafai ar rashidin al mahdiyin min ba'di, dhe kapuni për sunetin e khulafai ar rashidinve, të cilët do të vinë pas meje. Pra ne jemi të urdhruar dhe ne jemi të porositur që të kapemi për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sunetin e khulefa'ir rashidinve. Që kjo nën kupton se në kohën e khulefa'ir rashidinve, khulefave të drejtë, do të ketë gjëra që nuk kanë qenë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ne si musliman duhet ta dim
si kanë reaguar këta hulefa të drejt dhe ne të mundohemi të ecim në rrugën e tyre, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, addu alejha bin nawajidh, ka puni për këtë rrugë me dhëmball, jo me dhëmbët e parë të cilët mund të lëshojnë malet, ka puni me dhëmball për kënd, për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe për rrugën e hulefai rashidinve të cilët do të vinë pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vazhdoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë porosi dhe tha: "Fa in kullu muhdathatin bid'a." Çdo gjë e cila do të del e re, çdo shpikje në fen Allahut azza wa jall është bid'a, është risi në fen Allahut azza wa jall. "Wa kullu bid'atin dalala." Dhe çdo risi çon në devijim. E ju kapuni për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sunetin e hulefave të drejtë. Atëher por neva shumë më rëndësi historia e hulefave të drejtë. A shumë më rëndësi të shohim jetën, reagimin, ngjarjet, veprimet, zhvillimet e hulefave të drejtë. Mirë po, shtrohet pyetja, kush janë hulefat e drejt? Hilafeti i drejt, i cili ka ardhë pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a është i kufizuar, a është për neve i njohur, a është i ditur, a janë të emërtuar ata njerëz, apo si është e përshkruar? Cili është hilafeti i drejt? Dikush ka mundësi që të thotë, hilafeti i drejt është në kohën e Abu Bekrit. Dikush mund të thot, hilafeti i drejt është në kohën e Ebu Bekrit dhe të Omerit. Dikush mund të thot, edhe në kohën e Othmanit dhe të Aliut. E dikush mund të thot, edhe në kohën e Omer ibn Abdul Azizit e kështu me radhë. Cili është hilafeti i drejt, për këte në njoftoj Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Që ne të kapemi për këtë rrugë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të jetë hilafeti pas meje 30 vite. Hilafeti pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të jetë 30 vite. E pasaj do të ketë sundim edhe do të ketë mbretëri. Pra hilafeti i drejt në këtë umet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na nxiti, që ne të ecim në këtë rrugë, është 30 vite. A ka pas kësaj halife të drejt? Sigurisht që pas kësaj ka hulefa të drejt edhe të tjirë. Mirë po ajo për të cilën ne jemi thirur dhe jemi nxitur që të ecim në rrugën e tyre, është hilafeti i cili zgjati 30 vite. Cilët hulefa bëjnë pjesë në këtë hilafet i cili zgjati 30 vite? Mund t'i numrojmë së bashku. Ebu Bekër es-Siddiku, i cili ishte halife i muslimanve 2 vite e 3 muaj. Omer ibn Khattabi, i cili ishte halife i muslimanve 10 vite e 6 muaj. Othman ibn Affani, i cili ishte halife i muslimanve 12 vite. Aliu radiallahu anhu, i cili ishte halife i muslimanve 4 vite e 9 muaj. Nëse i numrojmë që të shojmë atë që e lajmëroj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të shojmë se ai nuk ka fol nga hamendja asnjëherë. Ai nuk i ka thënë fjalët e tij, ato fjalë kanë qenë nga shpallja që i vjen nga Allahu. Wa ma yantiqu anil hawa. Ai nuk flet nga hamendja. In huwa illa wahyun yuha. Kjo shpallje që i vjen nga Allahu Azza wa Jall. Nëse i numrojmë të gjitha së bashku, 2 vite të Ebu Bekrit, pastaj ato 3 muaj, dhe 10 vite të Omerit, 12 vite, dhe 12 vite të Othmanit,
24 vite. Dhe 4 vite të Aliut, 28 vite. Nëse këtyre u ashtojmë edhe muajt, 3 muaj të Ebu Bekrit, 28 vite e 3 muaj. Dhe 6 muaj të Omerit, 28 vite e 9 muaj. Dhe 9 muaj të Aliut, 29 vite e 6 muaj. Sa vite tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? 30 vite. Po me këto 4 neve na dalin 29 vite e 6 muaj. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha 30 vite. Pas Aliut radiallahu anhu, erdh halife i muslimanve, djali i Aliut, Hasani radiallahu anhu, i cili qëndroj vetëm 6 muaj halife edhe dha dorheqje, me 6 muajt e Hasanit, bahen 30 vite të cilat i lajmëroj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Bash 30, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vdiq në muajin Rabiul Awal. Hasani radiallahu anhu dha dorheqje në muajin Rabiul Awal. Fiks 30 vite të sakta që ndroj khilafeti i drejt për të cilin lajmëroj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E pasaj, pasaj do të ketë sundim dhe do të ketë mbretri, mirë po nuk do tjetë ai khilafeti por cilin na porositi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ne të ecim në rrugën e tyre. Pra, Ebu Bekr as-Siddiku, Omer ibn Khattabi, Uthman bin Affani, Ali bin Abi Talib radiallahu anhu, 4 khalifet e mdhej dhe një kohë dhe një periud e shkurt Hasani radiallahu anhu, djali i Aliut. Gjatë gjithë kësaj kohë, ajo e cila është zhvilluar dhe ajo e cila ka ndodhur, por neve shumë më rëndësi. Por jetën tonë është më rëndësi. Për fejnë ton është më rëndësi, për ibadetin ton është më rëndësi, sa që nëse do të gjejmë gjëra që i ka bë Ebu Bekri, apo Omeri, apo Othmani, ato do t'jenë rruga që ne e pasajmë. Deri sa Aliu radiallahu anhu, veprën e Omerit radiallahu anhu, e quajti sunne në një prej rasteve, ku erë një njeri në kohën e Othmanit i cili kishte pi alkohol. Dhe alkoholi në shëriat ka dënim. Cili është dënimi? Nëse dikush ka pi alkohol në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është dënuar me 40 kamxhik. Pastaj në kohën e Ebu Bekrit gjithashtu është dënuar me 40 kamxhik. E pastaj në kohën e Omerit, në gjitha ato 10 vite, ku përhap islami shumë dhe ushtuan disa njerëz që e pinin alkoholin, Omeri e ngriti dënimin. Nga 40 e bani 80 kamxhik. Subhanallah, a ka mundësi njeriu, a ka mundësi qofte dhe halife i muslimanve të ndryshon një gjë të cilën e ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Kjo nuk është prej gjërave të prera, prej dënimeve të prera në shëriatin Allahut Azza wa Gjell. Ajo e cila është e prerë, nuk mund ndryshohet nga askush. Si që është rasti i ati i cili shpif, Allahu Azza wa Gjell tha në Kur'an, fe gjiliduhum themanine gjelde. A i cili shpif e ka dënimin 80 kamxhik. A mund të ndryshon dikush? Nuk mund të ndryshon askush nga se është e prerë në Kur'an. Ai i cili bën zina dhe nuk është i martuar, Allahu Azza wa Jall urdhëroi që dënohet me 100 kamxhik. Dhe këtë nuk guxon që ta ndryshon askush. Mirë po alkoholi nuk e kishte dënimin e prerë. Andaj në bazë të gjendjes mund të ngritet dënimi, në bazë të gjendjes mund të lehtësohet dënimi. Në kohën e Othmanit erdhi dikush i cili do të dënohet. Aliu radiallahu anhu i numronte 1, 2, 3,
4. Kur u ban 40, Aliu radiallahu anhu tha, o khalife i muslimanve, unë mendoj që ta mjaftojmë me 40. 40 e ka dënuar kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me 40 e ka dënuar Abu Bekri. Me 80 e ka dënuar Omeri, tha Aliu radiallahu anhu, e kullun sunne. Dhe krejt këto janë prej sunetit. Do me thonë, nëse ti e vepron 40, ti e ke pasuar sunetin. Po nëse vepron 80, ti përsëri e ke vepruar sunetin. Por çfarë arsye? Nga se kështu ka vepruar Omer bin Khattabi, atëherë Othmani e rikthej përsëri në 40, pastaj Aliu në 40. Mirë, po në shëriatin islam, edhe ma vonë, ndo njëherë mund praktikohet 40, e ndo njëherë mund të praktikohet 80, për çfarë arsye? Nga se gjithë kjo është në periudhën në të cilën në nxiti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ne ta pasojmë atë. Andaj nuk ka asnjë gjë e cila ka ndodhur gjatë hilafetit të drejtë, që e kanë bërë sahabët, e kanë bërë hulefat e drejtë, e dikush të ketë mundësi dhe të thotë, edhe kjo është bidat, edhe kjo është risi në fe. Nuk ka risi në fe për derisa ata që kanë vepruar janë ata që u dha mundësin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na nxiti neve si gjithë umeti i tij ta pasojmë këtë rrugë, rrugën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe rrugën e hulefave të drejt, e që një gjë të till nuk e kemi ne të drejt, që të veprojmë një gjë të cilën nuk e vepruan ata. Ne jemi të obliguar vetëm të pasojmë dhe jo të shpikim, të pasojmë atë që e veproi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe atë që e vepruan sahabet. Pra sahabet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i lajmëroi që do ta marrin barën dhe përgjegjësinë e udhëheqjes së hilafetit. I pari i cili do të zgjidhet, khalife i muslimanve, khalife i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasardhës, zëvendësues i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo si pejgamber, po si udhëheqës i muslimanve, do të jetë Abu Bakr as-Siddiku radiallahu anhu. Dhe kjo është ngjarja e parë e cila ka ndodhur pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ende pa u varros pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjëja e parë e cila është realizuar pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është zgjidhja e halifit të muslimanëve. E që ne do të ndalemi, si është zgjedh Ebu Bekri khalife? Pse është zgjedh në mënyrë kaq të shpejt, ende pa u varros pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për të kaluar pastaj në varrimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Pra si është zgjedh Ebu Bekri khalife, si e zgjodhen sahabet, si ishin mendimet e sahabeve, a pati mendimet të tjera, a ishte dikush tjetër i interesuar që tjetë khalife i muslimanve, pse e gjithë kjo shpejtësi apo ngutje për zgjedhjen e khalifes, ende pa u bë varrimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e gjithë kjo mbetet për ligjëratën e ardhshme, nëse Allahu azza wa jalla na mundson, ne e lusim Allah Azza wa Jal, Allahu të na ban prej atyre që fjalët që i dëgjojmë marrim mësim edhe i praktikojmë. Allahu të na ban prej atyre që ecim në rrugën, në sunetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe në rrugën e hulefave të drejtë, në rrugën e sahabeve. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant. أستغفرك وأتوب إليك.